reagon në një video në lidhje me sherin me Sindin. Reagimi nga ana Julit ka ardhur sërish nëpërmjet rrjeteve sociale, ku ai ka publikuar videon për të cilën u hap debati dhe ka sqaruar se të sharat nuk I ka për Sindin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Do t'ju jap një sqarim të vogël për skenarin e parapërgatitur të Sindit që ndodhi sot. Ju lutem, shikoni një herë videon e pa censuruar, pa pip dhe që dha emisioni. Dhe çfarë thot fiks pastaj do t'ju them unë çfarë ndodh në emision, ka thënë Juli, dhe më pas ka shfaqur videon. Ai thot se Sindi e kishte paramenduar këtë gjë dhe kishte bërë një skenar që do të nxirrte keq Julin, pasi nuk I kishte dal akoma I natë me atë që I ka thënë përpara 2 muajsh. Në lidhje me vajin e borshit. Siç e patë edhe vet, unë nuk kam dal as të shaj njëri dhe as t'i bie njëriu në qafë. Dali atje thash për telefonin, vërtet me Sindin nuk dua të dal live në Instagram. Më mire hedh telefonin nga dritarja sësa të dal live me të. Por nuk e shava nga familja si që thot ajo. Filloj me skenarin e saj që e ka përgatitur 3 ditë resht, ka dal për para pasyrës atje dhe ka bërë provat e saj duke thënë mirë dhe e ka lexuar shumë rrjedhshëm. Sindi kishte ardhur me një qëllim të qartë që të viktimizohet. Nuk e shava as nga familja, po të doja ta shaja, tek dhe ja ku është prap në emision, atje ku do t'i thoja. Shiko, unë tani kam këtë gjë me ty, e thash për telefonin tim dhe për veten time që nuk doja të dila live me të në Instagram. Nuk e di si qau mbase qarkullon me qep me vete në emision, por e gjitha ishte skenari saj. Të gjithë menduan se shava gocën vetëm se ajo qau. Nëse dua t'i shaj, ja them në sy, nëse s'ja them në sy, turp të më vi mua pastaj. S'kam asgjë me Sindin, përkundrazi isha nisur që të bëja një afrimitet të paktën shoqëror me Sindin, dhe ajo te emisioni tha shumë budallëqe. Ajo ka 2 muaj që kur thash muhabetin e vajit të borshit, që do të më dal kundra dhe do të kap me çdo pjesë apo çdo fjalë që unë do të them.